Fakti kisht, ne në organizat kemi tashmë 700 familje të regjistruara. Por në këtë kohë janë shtuar kërkesat tejmase edhe është e pamundur me imbulu. Dhe më thënë, gjendja e tyre ekonomike është vështirësu pa mas. Ne në fakt jo vetëm në festa, po ne në baza ditore punojmë në organizatë dhe ndihmojmë këtyre familjeve. Por shpesh po hasim edhe në vështirësi, edhe po kemi në fakt edhe problemet ndryshme emocionale, për shkak se njerëzit janë në gjendje shumë të rëndë. Edhe ti vazhdimisht duesh me i dëgju hallet e tyne. Edhe se cili nga ne, se cili antar në organizatë, se cili vullnetar që punon aty, e den më së mire se sa e rënd është kjo. Sidomos nëse dikush kërkon ndihmë dhe nuk je në gjendje me i ofru. Ne vazhdimisht mundohemi t'i sigurojmë gjitha ato kërkesa, por kërkesat e tyre janë shumë të mëdha, sepse ka shumë familje. Normalisht në baza ditore ata vinë marin aty veshmbatje, gjëra të ndryshme të shtëpis, mobile, gjëra prej më të ndryshmeve që ka nevoj. Por këto familje ka nevoj edhe për ushqim, ka nevoj edhe për ilaqe të ndryshme, ka shumë prej tyre që janë nënat vetme që jetojnë me qiraja, jetojnë në fakt, po mundohem vazhdimisht edhe me i punësu, i punësojmë vazhdimisht, por kanë edhe problemet të tjera, përshkak se fëmijet e tyre nuk kanë ku me ilan, në momentin që kanë me u punësu, edhe nuk mundet një nanë e vetme që ndërta shkan me punu një dit në dikon, në një shtëpi, dikon mirë mbajtjës në diqka, me pas fëmijun në kapshtë.